Qëtë pak mjekrën të dhe flokë, tash pse? Tash pa i zotëria, tash më koni thirrë manekenat e Prishtinës, tash më ka thirrë një që të që jam më urdhë, jam qa. Veç ishe prishën që Po, për si, po, se më rregull. Tash i këmarrë djalë, tash unë kërratorë si jam ka shkoj. Edhe më shko shkoj ndonjë si plot, shkoj ndonjë si mjekër, shkoj si tash kërratorë si jam ka shkoj. Fiks. Na tregoni kur vendose mu bo pjesë e TikTokut. Po si bëhet me thonë drejtën, e na konë të neme tash e snisë që edhe tu fol tu vëllaf, s'kur bëjnë shoqënia, më më thot njëri tha më ti ki talent pse tha ti je ko që orator, tash po nuk shkon në oratoriumi do me TikTok. E s'marr tha in ta tha për bu. Tash hajde marrë po hi, po hina, me ta nda, hajde marrë vesh. Po apet si apet, në atyre se Para sa vjete ke qenë pjesë e TikTokut? Në që 2 vite, ja. Që 2 vite. Po familja, bashkëshortja, fëmijët e kishin dëshirën që ti të futesh në TikTok? A me thonë drejtën, fillim po. Fillim po, po dikur nisën Pastaj të rrit fama, dëshira të ra. Po, e morën si për zemër atë punë, do më thonë, po unë nuk isha pas çka për me thonë për atë punë, se njeri mund të me bo gabim, ai të mërësh. Po kur tash ish një njeri s'është i pjek, atë nuk i diçka shka për mu frigu, o por dhe. Po, e kanë marrë pak për zemër, me të thonë drejtën, me kalimin e kohës. Fillimit i kam pas shtycat më të bëjtë më, do ma thonë shtyme. Si të një djalë shtyme një dorë, tani të më në nalë me dy atë s'pëjtë.